Negativ ekstrem, po menim negativ. Dhe tani kanë ndryshu, kanë dy ditë që të shohim vëmendje. Njërën, do kush të haj një fetë bitare që? Se po bërë? Se po më një prizm tjetër. Kjo vajzë dhe këtu dhe usur mua nga vajzë. Po, dua unë i fetë. E pa, këtë se kam kapun. Po ke qënë aty? Po kam qënë përse nuk e kam perceptu. Se nuk e ke parë, ku kemi qënë të gjithë që jemi ulur në qitë tavolin, jam ulur unë aty. Shikon, në base e shu, po unë, shikon ja, po unë si kam... Se këtë e ashtu tulta. Po të dhe perceptimi im ka qenë i kundërt që ti po e ngacmon. A më kupton? Ndërsa ti më thua të kundërtën dhe unë shoh dy ditë që mua ti më pëlqen. Troç, do të thon tani shoh atë maman që dua unë të shifsha. Shoh atë njeriu që ka botë, ka seriozitet dhe të gjitha, por ti fillimisht nuk e ke dhënë këtë perceptim. Po ta them, ndoshta s'e ke parë ti. Ke unë. Po. Ke unë. Un po të them atë që kam menduar unë. Unë s'po të them fare, do të them një mendim të kundërt me mendimin që kisha unë ose të përgjithë kot. Unë po të them ky ishte perceptimi im për ty, kaq. Dhe nuk është se e kam bajtur në qepur, e kam thënë hapur që ky është mendimi. Pa. Se për shumë pjesa ku ti atakon një agravon një shumë, një shartë. Një situatë, dhe në moment pastaj më kthesh, ne jemi duke debatu bashkë, dhe më kthesh, fut në mes, unë kam i profesion, kam vajzën, ato, këto. Ajo pjesë mu më duket shumë goditje e rëndë. Po sepse ka pas situata se që ti në fillim na bëhet të ndjeshim shumë keq. Personalisht mua më bëhet të ndjesha keq. Se në momentin që ishte një diskutim, ne tentonin të hidheshim ti asë merje për bas, po vazhdoj edhe pse mua më dëgjoje që dua ta jap të mendim, dhe mënyra se si këtë e që do shë pushoti, qa do ti? Po mirë. Ka qenë shumë rëndë, po më, duke qenë depresioni qen... këtu dhe njerëzit e pa një orë, dhe doja ku jam, e kupton? Jam dakord, jam dakord. Unë jam mësuar që kur bëj një diskutim, një për të drejta e fjallës. Jam dakord. Ka qenë fillim kur e jam dakord. E kupton, s'ma ndërpret një rimendim. Jam dakord me ty, s'ka problem. Po kam çfarë bëj, unë s'mund t'ulë rastë të them ty që duhet të flasu. Edhe them. Po mirë. Ne kam zgjodha që ta, okay. Ti s'më lejon, po kjo fjala ime dëgjohet atje ku duhet dëgjohet, që hapo ndërpritet. E kupton? Jam dakord me ty. Po dhe e konteksti për shumë që unë e kam bërë me ty dhe besa dhe Juli e thot me të tjerët. Këtu ne jemi, jemi vërtet miq, dakord, dakord, se ishte edhe pa njofje, nuk njifesh. Po se... nuk ka lidhje, edhe nëse nuk njifesh, edhe me njërës pa njohur duhet e japësh drejtën e fjallës. Ti si as kushit, ti tu ashtë pusho tjetrit. Qoftë dhe nëse aji e thot gabim, unë këshu e mendoj. Jo, unë nuk them pusho, kur jam duke bisedu me Julin, një gjë shumë po, drejt për drejt, dhe ti futesh tani dhe... Po do futem se këtu të gjithë do futemi, këtë drejtën të futemi, e kuptoj? Po mjema, po doj qik, do nuk është juli dhe gazi këtu. Do presësh ta... Po kemi pritur edhe prap nuk kemi lejuar. Ka qenë shumë efeksuar kjo në fillim, edhe kjo gjë të bënd të stepesh, tu ashtë ku jam. Po mirë. Okej, okay, me qenë se ti e mendon këshu, po stepem. Ka qenë, situatë invazive, shum, ka qenë. Shumë, shumë. Ishte dhe komplet fillim, ishte çdo gjë, e futëm me shumë aksion. Bigun, dhe kemi bërë gjën më të mirë, që s'ne janë fare ko të unë dhe të rinjë një avë, të rinjë dy avë, vegetojme dhe pëstaj të fillojmë që pëstaj s'fillon fare se apen... Jemi duke apë një zyra vodatje, kush do të vi? Apë një zyra vodatje, zidi malet. Zidi malet. Miru po vi, po ju jap halë. Kush do? Shko. Më lejo. Në dejë, ishe... Jo, se zdoat të alë më abetën të gjësë. E gjitha të janë gjitha si përfajsore, gjitha këto e ke parasysh të janë qasje. Të kam thëmë pusho, apo të kam thëmë pusho, puna është që ne ti, ku më po të shofë ty me Julin, të bëj biset shumë qartë me njëri tjene tjerë, unë ne ti këdo pres të jep njëherë një përfundim ju, unë nuk do futem të godas. Jo, më pëlqen të dëgjoj midis dy vetave. Po, pra. Ndërhy për të plotësuar një gjë që ti s'po thua. Bra, që s'e ke kap. Po. Kjo pra. Unë ke kjo e kam. Unë të futem tash dhe nga ju të dy ta marrën vëmendje. Ja, pra. Kjo pasaj s'është fare. Kjo është e gjitha. Se ta pasaj ngordhe thikët, okay. Këtë gjë, futet një protagonist i tretë.
Tani, ne e dim shumë mirë rregullat e tavolinës, se kemi një jetë. Tani, kur janë dy duke bisedu, një i tretë, o do t'i qojnë në kulm fare, o